dhurove një emocion shumë bukur për të pash. Faleminderit. Doja shumë të kisha diçka me ty më shumë. Je shumë vajzë e mirë dhe shumë e ëmbël. Më bëre me tu. Sidomos që çeke e goliqit. Familja ime ka shumë bresa për këtë katun. Se jeni shumë njerëz të mirë. Çka gjë, ke emocione, mos e vrit mendin. E di që ke kaluar një moment shumë të keq, por shqyqy që nuk ta vodhi telefonin. Falteja. Shumë faleminderit, nuk di si të falenderoj. Po më rre zemra shumë. Tani unë duhet të iki se kam babajin fanatik. Pi ta bëjmë dhe e këtë pjesë. Ore, gjithë, ta bëjmë dhe e këtë pjesë nga këtu. Kënë. O kjo njëre, hera e parë shë ngecë. Që dhe për qeshë nga funë. Po jo, mërë, jo të qeshë. Po qa do përshdi, do qashë unë një rolin mirë. A e thot, daja ti më thu... Bore lolë, si me kush do të bërë, a e një se ma u bërë e gërë. Jo, ty e zema, jo, se e larë farë, ty. Po ta bëj dhe e këtë daljen nga këtu më, se filloj të qesh kjo. Po hikë është kohë që më, po një... Filloj të qesh në fund. A, banet... Po në ky qesh i mërë busë qesh, ose unë. Jo, mos të nga të busë qesh. Jena në rëllë, mos të nga të rëllë. Jo, ma... Nuk qesh me drejtë. Ka shi nuk është, unë me thënë drejten, kam një një orë, jam i lirë, për shkak se në shtatë duhet me shku me qullopt. A ikim pim një kafe dhe ti qetësohesh pak, mos ikësh kaq e mërzitur në shtëpi se mos ta shohin familjarët. Okej, mos të vënohemi shumë. Jo, jo, vetëm pak një orë. Okej, hajde. Ikim duke kafe arre. Unë jam 28. Po ti? Unë 27. A je muslimane? Po. Po ti? Atë pas, baba, ko je mërë bulla fi ti, baba, mërshallah, mërshallah. Atë pas, baba, mërshallah, mërshallah. Mërshallah, mërshallah. Mje. Qa të bajmë bërdoa ke gru, të ka ardhlaj? Një modrë ka ardhlaj. Ole, vla, ole. Ka zëmërë me limon. Ku që që. Qa të bjesu? Nështë vjenaj në gazoneve. Klo. Ndrodit që i gajë. Kepona grua për qa zotën kepona. Ha, ndrodit. Të ponohu për... Alo, dhe? Për me hangër bulla fishti i bopë. Alo, dhe? Alo, dhe? Ndrodit që i gajë.